katër krerte ku polos të drejtësisë së re vijojnë të kërkojnë mbështetje, jo vetëm financiare nga kuvendi, me qëllim lehtësimin e punës. Gjatë raportimit të tyre në Këshillin Kombëtar të Integrimit Evropian, listuan problematikat që hasin në përditshmëri, pavarësisht se reforma apo mbush vitin e 8 që nga miratimi. Pas e këshiktarëve ligjorë do të aletëson të punë e prokurorëve të posaqë me qëllim përgatitjen e konkluzionave sa më profesionale para gjukatës apelit apo dhe para gjukatës e lartë, pasi dhe standarti i gjukimit është i një veli tjetër. Zyra e LD-s vijon përballet me mungesën e stafit dhe nga arkesën e akumuluar backlog, pavarësisht shtimit të stafit, ambienteve apo buxhetit. Rekrutimi i inspektorëve si dhe rritja e kapaciteteve të zyrës së LD-s mbetet një nevojë domosdoshme. Pa kemi ende vakanca në sistem. Të tillat unë mund të them që deri në 12 mars të këtij viti që kemi të ajornuar për shkak situata faktike ka qenë që janë 210 prokurorë në detyrë nga 321 prokurorë që ne kemi në organik për të pasur në Shqipëri. Le të themi të ketë më tepër besim tek ajo se çfarë ne bëjmë, sepse shpeshherë për fat të keq nuk arrihet të perceptohet drejt puna evoluminoze që bëhet edhe sim pamjesasore dhe cilësore. Edhe deputetët kishin shqetësimet e tyre. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste kërkoi llogari nëse po heton gjyqtarët apo prokurorët e shkarkuar nga vettingu. Cila është gjendja e referimeve proaktive, hetimeve dhe vendimeve përfundimtare në çështjet ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të akuzuar për sjellje kriminale gjatë procesit të vettingut? Unë mendoj që kjo ka një interes shumë të gjerë për publikun, sepse është një çështje që pothuajse nuk kemi asnjë informacion. Mos të krijojmë në një perceptim edhe në opinion, po edhe tek partnerët tanë ndërkombëtar, sikur gjithë prokurorët dhe gjyqtarët e larguar nga procesi i vettingut janë kriminala dhe ne duhet i nxjerrim ujin në zi. Jo çdo njëri nga ata duhet shkojë për ndjekje penale, vetëm ai që provohet që ka kryer një vepër penale, e cila vjen nga LDKP-ja apo edhe nga organet e vettingut. Ndërsa shqetësimi i opozitës lidhej me deklaratën e Altin Dumanit, teksa raportonte para KLP-s, kur pohoi se gjykata vendos çfarë kërkon SPAK. Keni bërë një deklaratë në mbledhjen në KLP ku keni thënë natyrshëm që gjykata vendos çfarë SPAK-u kërkon. A mund të na jepni një detaj ose mund ta zgjeroni këtë deklaratë për shkak se ka pasur goxha debate në opinion publik? Mënyra si u interpretua ishte komplet jashtë asaj që unë po trajtoja në punën para komisionit, para këshillit. Dhe thash, ishte momenti përgjithsisë tonë si institucion, do më thonë që t'jemi të kujdeshëm kur ngrëm akuzën. Një analizë më të gjërë të provave dhe të ligjshmërisë të vendimarrjes tonë, para se të shkojmë në gjykatë. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit mori pjesë dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i cili theksoi se sfidë për drejtësinë në Shqipëri mbetet ulja e çështjeve të mbartura. Ai kërkoi gjithashtu zgjedhjen sa më shpejt të avokatit të popullit.